Atëherë, unë e kam këtu një lojë për ju. Fillimisht do të merrni nga një pyetje. Në qoftë se nuk i përgjigjeni pyetjes, do të pranoni një sfidë. Altini ka vendosur sot specat me janë sugjeru. Speca Nuk djeg. janë sezonal, Speca por që djegës. i ka shumë qejf, speca djegës. Po. Ju zgjidhni, në qoftë se dëshironi përgjigjeni, po vazhdoj me Dorinën. Hajde, Dorina, inshallah, shpëton Dorin pa hongër një spec. Ja ku i kemi specat djegës, dashur të shikues, jemi transparencë, vërtet djegin shumë. Se jo, mund me marrë speca djegës, ha? E po, nëse si përgjigjesh pyetjes, Dusi, Unë e marr speca djegës. djegës, nëse s'do më përgjigj, vetëm djegës mundesh, Elena, futu pak më mrenda, që ti jesh, a bravo, aty. Thuaj me zë të lartë tre mendime negative për secilin njeri që ke afër, ose prano sfidën. Atëherë, tre mendime negative që i ke për njerëzit afër, është Kam Dusi, ndonjë mendim Zhaklina, negativ. Dusi, Zhaklina dhe Elena Nuk ka janë. dhe. Ose mundesh Nuk do të jenë të vërteta, thjesht ti do të pranosh. tre mendime ose do të hash negative speci. ose me hongër spec djegëse. Dorina mirë Shumë e po. vështirë. Unë ta kisha sugjeruar më thonë më mirë tre mendime Jo, mos negative. sugjero asgjë gjë, se kjo e din vetë se çfarë. Kam prej Shkodre të Altin. Okej, Ah, pra, do të thonë. Po mos ja po pyetjen hiç me qenë se ke për Shkodrë. Hajde Dorin, do me vendos me na fol keq për neve apo do me hongër spec djegës? Po ha ma mirë se specin. Dusi, a mundesh, do se e ki zanati i Gjilanit me ofru specat që aty? A, po, Hajde, Po, ku kanë Dorin, thënë, fokusoje pak Dorinën. Më duhet edhe uji afër. Ja, pa unë. Ja, pa uje kena, se na Po, sfida, si si mos- mos djegin. Jo, Dorina, Dorina, komplet, Dorina, të lutem, Dorin, mos na prish lojën, Dorin. Hajde Të mirë të thash boftë, që më Dorin. mirë të thoshe tre E kjo është mendime negative që s'janë Ma mirë të vërteta. thoshe tre mendime me shpëtu Pa specit. mendime. A të djeg shumë Dorin? Jo. Ha? I A ha, si shtash pak. janë nis. Mos je merak. A, Vazhdoj me mirë, pyetjen tjetër. Unë e zgjidha specën. Okej, va. Hajde Dusi. Jo, unë e zgjidha Kjo po don me një herë. Direkt speca? Po lexoj një pyetje. Direkt. Për Ama. A të djeg Dorina? Jo. I ha unë, i ha ka herë. Okej. Hajde. Ja, pe pranoj sfidën, se ka shumë e vështirë. Ta lexojmë një Ah. herë për publikun. Hajde herë. Trego puthit më të keqe që të ka dhënë dikush, thuaje vetëm emrin personit ose prano sfidën, ja, pe pranoj sfidën. Ai spec Dusi se Jalla ka një spec. Ndash me shku me pikturu të shtëpia. Mos dash me pikturu mo në shtëpi thuje. Okej. Hajde vlla, të boft mirë se ty s'djeg. Atë kena mësuar. Hajde bravo të qoft. Djeg. A djeg shumë Dusi këtë trego drejtën. A, më fal, Jo. faleminderit. Ha? A mund të kalosh në Zhaklina këtë? Po. Mirë. Hajde Zhaklina. Ha Dusi, a ty djeg? Se Shtova. në Kosovë A të djeg? kanë Shtova, Hajde. shtova, shtova. Hajde Zhaklin. Shpreh dashurinë tënde për Për dik, dik në me mënyrën më të mënyrën. çuditshme që mund të imagjinosh. Përgjigje ose sfidë. Ja e pranon sfidën. Okej, mirë. Sfida të pranu. Na shkun specat Altin, s'ka mo. Jo. Qyqë. Valla ja. Qyqyr. Altina kishte lluga. O pak. djegsa është, o Ma Zhaklina. kena mësuar tash. Jena mësu të unë djegsa? Normalisht do të vazhdosh ju me pyetje, po po ju la me kaq spec se Ma mirë. Ju Ja, se pyetjet janë vështira dhe i mbysim mysafirt me speca. Zhaklina, ti, a të duhet? Ja, shiko çfarë pritje kena bën ditë sotit, një pritje fantastike me speca djegëse edhe kjo është thjesht sa me mbyll bisedën, tash se ka ardhur fundi edhe këta edhe me dash me fol më shumë se në folin.